Ish ambasadori i Kosovës në Maqedoninë e Veriut Ylber Hysa ka thënë se administrata e ri amerikane e presidentit Donald Trump do të ketë rregulla të ndryshme loje në lidhje me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Ai u shpreh se me administratën Trump do të ketë më pak mirëkuptim dhe më pak njerëz që do ta dëgjojnë. Do të ketë një realitet të ri, në të cilin raportet diplomatike në rrethana të reja do të jenë të një lloj tjetër, do të jenë më pak të kuptueshme, më pak me takt dhe më pak vesh do të dëgjojnë palën tjetër, e cila në këtë rast qeveria Albin Kurti në parim pranon marrëveshje por nuk i zbaton ato. Tani do të ketë rregulla të ndryshme loje dhe do të ketë më pak mundësi që Kurti të vazhdojë të shes ideologji apo populizëm, deklaroi Hysa. A gjithashtu ka vlerësuar se Serbia ka punësuar diplomat shtesë në Kombet e Bashkuara dhe Shtetet e Bashkuara për çështjet ndryshme, ndërsa ka thënë se Kosova nuk e ka bërë këtë. Sipas këtij, institucionet e Kosovës kanë patur si tradit lobimin në SBA, por tani e kanë lënë anash, ndërsa ish ambasadori serb në Washington, Marko Djuric, ka patur ndikim të drejtë për drejtë, teksa u lidh me republikanët dhe demokratët dhe gjithashtu me lobin izraelit. Sipas Hysës, do paket paqe për Ukrainën mund të përfshijë edhe Kosovën dhe se paqja kundër agresionit rus do të ishte rivendosje paqes me konotacione afatgjata. Ne më kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, bashkimi sërish të hënën.